Një zjarr i fuqishëm ka përfshirë masivin pyjor të fshatit Torovicë në Lezhë. Zjarri ra në orët e para të mëngjesit dhe flakët po i afrohen fshatit. Kjo vatër e re i shtohet atyre ekzistuese në fshatin orosh të mirëditës. Qindra hektar pyje me pisha janë shkrumbuar nga zjarri në fshatrat Bulshar dhe Planet të kësaj njësie administrative, ndërsa në rrezik kanë qenë edhe disa banesa. Situata më e vështirë ka qenë gjatë natës pasi zjarri mori për masa të frikshme duke ju afruar shumë pranë banesave, ndërsa është bërë ditur se dy familje janë evakuuar nga autoritetet. Në dy shtëpi është bërë evakuimi i njerëzve për të siguruar. Kemi pas një rast paksa delikat në njërën nga këto banesa ku është krijuar një situatë e vështirë dhe zjarri ka përfshirë thuajse brenda banesës punëtorët të policisë dhe të zjarrfikses, po me ndërhyrje është bërë mundur që të dalin banorët dhe të shpëtohet dhe banesa nga hyrja e helikopterit dhe e zjarrfikses. Për më shumë se 10 orë, forcat zjarrfikse, ato të ushtrisë të ndihmuara edhe nga banorët e zonës kanë ndërhyrë me mjete rrethanore derisa situata është vënë nën kontroll. Ndërkaq vjojnë të jenë aktive vatrat e zjarrit në malin Maja e Zezë në Velipoj. Janë rreth 15 hektar shkure të djegura, ndërsa tymi mbetet shqetësues për pushuesit në zonën e rjollit. Nga ana tjetër, zjarri i rën prej 4 ditësh në Shëngjin, tashmë shuar plotësisht në zonën e Ranës së Hedhut.